referendum a successful one. It takes turnout of more than 50% registered voters, and Serbs had ai manipuloi të dhënat elektorale duke rritur numrin e votuesve shqiptar për të shmangur rikthimin e serbëve. Duke manipuluar listën e votuesve, gjë që Prishtina e bëri, prandaj disa dhjetra mijëra votues mungonin në zgjedhje. Mes tetorit 2023 dhe marsit 2024, dhjetra mijëra qytetarë serb ishin hequr nga listat e votimit. Prishtina synon të finalizojë persekutimin e serbëve duke mbështetur këto autoritete ilegjitime. And the only possible one, because they are disabled to reach the set threshold of 50% registered voters by being persecuted, banned to vote outside Kosovo, and by registering Albania. Kjo qeveri synon të ndërshkojë serbët e veriut duke mos i lejuar të votojnë dhe duke mos i lejuar të hyjnë në institucione. It carries out arbitrary apprehensions and all other kinds of physical and institutional violence. Gjithçka kryhet në zbatimin në mënyrë arbitrare të rregullave dhe ligjeve, but also speaking of false guarantees of international community that there would be no apprehensions of Serbs for taking part in protests. Allow me to mention dhe këtu më lejoni të përmend një nga rastet më të fundit. Në 14 prill, policia e Kosovës arrestoi një shtetas serb në Zveçan. Ai u plagos për shkak të hyrjes së paligjshme të njësisë së policisë së Kosovës, e cila ndërhyri në mënyrë të paligjshme duke shkelur marrëveshjen e vitit 2013. Shtetësi serb u arrestua dhe u dënua disa ditë më vonë për shkelje të kushtetutës së Kosovës. Ai është një person që nuk ka bërë asnjë shkelje. When he was arrested, of course, he was accompanied by his wife. Por u arrestua në momentin kur ishte i shoqëruar nga bashkëshortja. We have since received reports about further physical abuse of Sofronijević upon his reception to the Albanian majority-run prison in Podevo. Dhe u dërgua në një burg ku shumica e të dënuarve janë shqiptar. Declared the following in December 2023. Qeveria e Kurtit dhe Liburna Liu deklaruan në 2023 se the innocent and shot Sofronijević is imprisoned for the alleged violation of some constitutional order, and Aliu is still free, occupying one of the highest-ranking positions in Prishtina. That much about the apprehensions and persecution of Serbs. Liburna Liu sot është i lirë dhe është ndër në nivelet më të larta të qeverisë së Prishtinës. Are the only one believing in this kind of the rule of law. Serbia demands Serbia kërkon lirimin e menjëhershëm të gjithë të burgosurve politik të arrestuar nga Prishtina. Nuk mund të ketë normalizim pa lirimin e tyre. Serbia ka miratuar disa amnisti përmes të cilëve shumë terroristë të UÇK-s, përfshirë Albin Kurtin, janë liruar. Ky është një fakt shumë i verifikueshëm. And it derogates all other legal norms, and yet again, Kurti and his associates publicly refuse to implement the foundation. Qeveria Kurti vazhdon të refuzojë implementimin e pikave të marrëveshjeve.
The constitution envisages that one ministry should be led by the party that wins the majority among the Serbs, which has been completely neglected. Kushtetuta e Kosovës thot se një nga partitë duhet të përfaqësohen nga elementë serb që jetojnë në veri të Kosovës, por kjo është neglizhuar. In the ground is the continuation of open and unsanctioned persecution of Serbs. Pra, ajo që kemi në teren është persekutimi i serbëve, dhe ajo që kërkojmë është ndalja e krimeve kundër komunitetit serb.